Si okulli. Se dashni jam çështë që kena bën prova. Okulli, po mene na digjesh. E vërtet. Mene na digjesh jashtë. Jo, Allah, më di ekbo trupi, më përshet atë. A je gati? Gati jam. Ale, ajde, Said. Një aplauz ekipa për Saidin, se ti par. Ale, Said, u luk tu. Honey, are you ready, my dear? Yes, I am. Kaf mirë, jashtë kjela pa shumë.